para se me fillu kësaj video dia deshta më ju njoftu për krejt ju shkreni tek, kështu që të video me ma bu follow Tronvën, e keni linkin në description, ko me bo shumë lojve këtu, do më thonë ko mu kon shumë aktiv këto ko, kështu që mësarni me bu follow edhe për disa ju shkreni tu më thonë që s'po di me qelë akant ose edhe nëse dini edhe se keni provu, atër për ju të regajt të ashtu në përshembul djemë për me qeli Tronvë hini qëtu. Shkoni te Signap. Te Signap peshini një email ose një numër telefonit. Nëse qitni email, do me thonë, mundeni me shkrujt një email filan fisteku, për shembol, që shtu at gmail.com. E shkruni një username, një password, datë muajin e lindjes, datën edhe vitin, edhe bëni Signap. Mase ja u qetë për një kod me ju ardhë. Ai kodi djem, ju vjen këtu në Gmail, do me thonë. Te kjo këtu, hini në Gmail, do me thonë qatë email që e përdojni për Trovo, duheni me pasë në Gmail të hapën këtu, ju vjen këtu hini do me thonë, edhe mas nena ju vjen këtu kodi i Trovo, se mërë një atë kodin copy edhe e bëni pas edhe e hap një akantin. Êshtë shumë letë, kështu që përket ju shka, e bëni kitë sem, fajmë dhejrë shumë, mësarën me ma vë follow edhe me orë me më shiku, edhe notifikation mi bëhen që mu lajmëru kur jam live. Fajmë dhejrë shumë, shjeni videon edhe i shala ju pëlqen. Tëng tëng. Ejo! Përshëndetje djem, unë jam Gjema dhe sot jemi këthy me një video tjetër në kanalin tënë. Qështë e keni po dhe keni lexuar prej titullit videos, nështë e keni po dhe për thumbnail-ës. Sot jem me një video tjetër PUBG Mobile, që shumë thonë në video në kalume. Pro që ka me post të ditë edhe video PUBG Mobile, sot jena në rikëthy. Sot jena me një video PUBG Mobile ku jem të dosh me i me lujt Gun Game Arena, do me thonë kështu që është një loj i të dëmës, tash keni me pa dhe vetë, nuk e kum lujtë asune, e kum po të diso youtubera, tash ta provoj që të game mode dhe ta shumë se që shok. Po op shumë ko, po im pe lujmë edhe po kno që bashkë, kështu që mësarani me bo like, subscribe, prek në zilen, edhe shkoj në antirak në loj, kështu që e keni peace out edhe shimi pas pak. 2000 years later. The blue team is scored okay, for the first time. Jenari këtë. Tash, opa, edhe gun game mode-in, jenë të ditë për e parë, jo po, të di qëfar loje, o, edhe që shkanë, që tash marrë se posh këtu, në të një kill e bëjsh edhe të ndrot arma, që që në duna me bu një kill, pa tjetër, Shkojna! Uuuu! Gërdujem të pojem t'ja këpajt nëme. Okej, po më përqeka që ka mod. Me t'halë të drejte. Fuck it, bro, da. Dhe një sa, nuk e di. Një nga do në shkratë të më ba. Bro, bro, fuck. Familia. Killing spree for the red team.
team doesn't have a lot of time left. Clear! Expired! Or... Okej, okay. Nëse do një qështash edhe një ardhjem video PUBG Mobile. Oh, ro, pëse mërë së zdeki. Oh, meta me gjithë snipe e në. Blue team victory. GG, fitum, djema. Fitum. Kthehemi direkt me lojën e dytë. Okej, okay, djem. U rikthym me lojën e dytë edhe ishte me faljetin. Kështu që po shkojmë. Team match, let's go. Ai, ja nesëm. Derim të apnoj, këta. Të apnoj. First point for the red team. A, nënën, ta dhivë shamër majmën. Mare... O! Gjema killin! O, nënën jetu i. Mare, e në kanarë në bas, mare, oj, oj, po dal. Oj, ljop të gjalla. I ka tim bas, i ka bas, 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 bas. O, ta dhip shak nena, bre, of. O, po dal të nana. A dhe tash, nene, një dhip shak. Ku dhe shak? Target down. I'm known as an echo. Yeah,
Po veç në të meka që kësë nëjmë se në nën takëm. Koj. O, be pse pom... O, të rrëm i murë me hende. Po me snipe sun pi boj sen, o lo. Shënë më këtë kanarë këta? Po vlo, shka mi bo këtë me snipe, po allo i madhë. Edhe këtë kanarë. Po kape mo plumin e nënës ta dhifësha. O, zot i madhë, krejtë. Nënën takum. Nënën takum, kërë t'y e lëtë në tash. A t'y pluma, beno i ki, rëp t'i qifësha! Shërë bre. Qëke ke djemë video, nësë që ka përqyë mësë anë me bo like. Veç dy veta e në konë. Veç dy veta kom konë tanë lojë na. Zdi shka me thonë vlo. Unë e që të djemë im të përfundu këtë video mësë anë me bo like. Sub shimi në video të tjera. Nëse të një video PUBG mësë anë me shkrit në komend. Edhe loja porë ke perfekt loja dy që që pot. Kërkëm kënë veç dy vetë, shpesho, ta në lojnë. Ju përshëndes këtë dhe mësajnë me shukë të një komentë edhe shimin video tjera. Tuk tuk.